Përshëndetje të dashur miq dhe ndjekës të faqes tonë EK Real Estate, ja të kemi sot nga lagja numër 10 e qytetit të Korçës, afër shkollës të gjimnazit Raqi Qirinxhi. Prej këtej do t'ju prezantojmë sot me një mundësi fantastike për të bërë tuajën një pasuri të organizimit 1+1, një apartament me një sipërfaqe fantastike, me një vendodhje fantastike, i gjithi në juglindje, nga ku dielli nuk do të mungoj për asnjë moment, por më ndiqni për ta parë atë edhe nga afër. Mirë se erdhe të dashur miq në brendësi të këtij apartamenti të organizimit 1+1. Ndriçimi i diellit në te. Në këtë mbasdite të bukur është aq i fortë sa nuk na lejon të heqim as syzet, të dashur miq. Kjo është sallon kuzhina e projektuar për të kaluar atje momentet e shumta të kulinarisë, po dhe të çlodhjes tuaj. Do të jetë një dhomë e mbushur plot me dritë. Siç mund të shihet, kjo dhomë ka pësuar një restaurim total, një restaurim të bindshëm nga elektriket, hidrauliket dhe çdo gjë tjetër, si nga pjesa murale ashtu dhe tavani, por gjithashtu dhe pjesa e parketit e shtruar me një laminat të cilësisë të lartë. Po le të shohim dhe dhomën e gjumit. Ja te kemi kjo derë e bukur me këtë model, le të thoja, Versace, për të gjithë që e flinë. Ju mirëpret në dhomën tuaj të gjumit dhe kjo dhomë gjumi e gjitha e restauruar, të dashur miq. E veçanta e saj është jo vetëm drita, e cila do të jetë gjithmonë e pranishme në të, por ajo ka dhe një dalje në balkonin e saj, po në pjesën juglindore. Balkon të cilin e ndan kjo derë prej duralumini me dopio xham dhe gaz nga dhoma e gjumit. E fundit, por jo për nga rëndësia, është dhe tualeti. Një tualet i gjerë, i bollshëm, i gjithi i rikonstruktuar dhe gati për përdorim. Është ky apartament, të dashur miq, i cili çmimin na i thot në sy. Ai është për vetëm 40 milion lekë të vjetra, me një sipërfaqe prej 60 metra katror, i ndodhur në katin e 5 të lagjes numër 10 në qytetin e Korçës, pranë shkollës Raqi Qirinxhi. Ky apartament, çmimi të cilit do mund të diskutohet pranë studios tonë EK Real Estate, e cila ndodhet në bulevardin Gjergj Kastrioti dhe kryqëzimin e rrugës 1 Maj. Për çdo informacion shtesë, na telefononi në këta numrat këtu, ose për një vizitë në pronë, drejtohuni pranë studios tonë. Të dashur miq, pronat më të mira i gjeni vetëm tek ne, EK Real Estate, emri që duhet i besoni. Tek ne, më shpejt, më sakt, më sigurt, ju mirëpresim.